Se. Po ti këtë s'di ka i ke marrë të informota. Se. Nuk e kush janë këtu? Ne mama çishine. Mirë, ja çishine. Ani mirë, ka shtëpia vetë rastësh. Burrin e vetë. Mirë, jo çishine. Mirë vetë. Ani mirë. Mirë vetë. Jo, ti është edhe po folën. Mirë, ka pak. Po kalen. Pra rastësh. Jo, ani mirë. Mirë kesh. Ka erta, ka serta. Po kam. Si nuk janë të shku kamera se hor kozë foto na bë. Se. Kush ju tha me bas me ordi juve? Valoj, që shkem të pikë fokë, përveç kërë në të rënajtë në ajtë. A te kush janë që të unime? Këtu, kush jiri ju? Për e e të porë, vëzë në zhiju me grau në emision. Nime qysh, masi... Mutra janë të, mutra, mutra. Grau të juve, si serizisht, a janë grau të juve, a janë i grau të këtinë va ju? Po tje po bytë gushtë... Qysh i kini emrat ju? Mutrat pishmone. Se, pse mutrat pishmone, shko? Pse mutrat pishmone? Se i kena ro pishman që në martu me ta, se pe që në martu veç në notën e dhondre, që vi i dhondre kena nejt me ta. Se në stëpën e për koncerte. Qka me ndoni për këtë? Ka herë dhe këmë, për dimek, të kojë shiti të ty, bërë kërë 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 Ka një me, pëse si keni bo publike që jeni të bardum? Kanë thonën që kojëshia të bashkë. Kojëshia të bashkë. Si keni bo publike që jeni të bardum? A përshe që ku e ki shirën, kanë thonë